Amadeus, geniu i muzikës klasike dhe misteret e vdekjes së parakoshme, nga Leonard Vizi. Dy luftimi i Salierit me Mozartin mund të mos ketë ndodhur kur. Edhe muzika jashtëzakonshme e Requiem mund të mos jetë porositur prej kompozitorit të oporit Pirandorak. Me shumë gjasa, historia e rivalitetit mes të dyve është ngritur mbi bazë hipotezash, ose e mbështetur mbi rrëfimin e një njeriu me probleme psikike, të cilit i vihet në dyshim dëshmia. Por gjithsesi, ai është nga dy luftimet më domethënëse në botë, geniu dhe mediokri. Amadeus ishte një geni, jo më kot Salieri besonte se muzika e tij ishte ajo e krijuar nga vetë Zoti, dhe intuita prej mediokri Salierit nuk mund të gabonte, sepse vetëm kur në skenë u shfaq Mozart, ai e kuptoi se sa e varfër ishte muzika e tij, edhe pse fati kishte çuar deri në portën e perandorit austriak si kompozitor oborri. A mund të ketë ndodhur vërtet kështu? Vështirë të thuhet, sepse një mediokër në vitet më të arta të muzikës klasike nuk e kalonte dot as kufirin nga Italia në Austri, e jo më të bëj kompozitori më i rëndësishëm i një obori perandorak. Për më tepër që nga mësimet italianit Antonio Salieri, kanë përfituar si nxënës të tij dhe Beethoven, Liszt, Schubert, madje edhe vetë djali i Wolfgang Amadeusit, Franz Xaver Mozart. E megjithatë, dje në kohë reale, sot mbas më shumë se 230 vitesh nga fundi i historisë, talenti i Salierit asgjë mund të krahasohet me atë të rivalit të tij, Mozart. Ndërsa Requiem tregoi edhe një herë se çfarë ishte në gjendje të krijonte një artist i gjenialitetin e kishte të shtrirë kudo. Famën si gjeni, Mozart e shijoi që në të gjallë të tij. U cilësua si i tillë jo vetëm sepse që në moshë fare të njom arriti të kompozoi, por më së shumti ndoshta sepse ai nuk u bënte kopje partiturave të tij. Ndoshta sepse ai nuk hidhte asnjë notë të gabuar mbi pentagram. Ndoshta se ai e kishte gjithçka të kompozuar në mendjen e tij që më parë dhe të shkruarit mbi 5 vizat me Chelsea në sol në krye, nuk ishte veç një punë teknike dhe e papërfillshme. Fillime të stuhishme. Nëse ka një gjeni në fushën e muzikës klasike, ai është padyshim Mozart. Është një prej kompozitorëve më të mprehtë të tingujve më të përhapur në të gjitha kohrat. Ishte një fëmijë jashtëzakonshëm, rrithi nga një familje muzikantësh. Nëna e tij quhej Anna Maria Pertl, ndërsa babai Leopold Mozart u lind në Salzburg, qytetin e lashtë në rrugën e Kripës, që ishte kryeqyteti i arqidiogjezës me të njëjtin emër në qarkun bavarez, por që aktualisht është territori i Austrisë sipërme. Mësoi të luajë në piano në moshën 3 vjeçare. Kompozimin e parë bëri që në moshën 4 vjeçare. Në moshën 5 vjeçare kompozoi një minuet. Në moshën 6 vjeçare, i konsideruar si profesionist tashmë, debutonte në oborrin e Princit të Minijut të Bavarisë, duke marrë pjesë në një koncert me motrën Namneri, e cila ishte 5 vjet më e madhe se ai. Dhe kështu filluan njohjet me emra të mëdhenj të muzikës, turnet e panumërta koncertore dhe vetë karriera e tij për një muzikant i plot klas. Kur ishte 7 vjeç, mësoi vetë violinën dhe organon. Kur ishte 8 vjeç, kompozoi sonata për piano. Kur ishte 12 vjeç, kompozoi operën e parë, Vështirësitë e jetës. Pas vdekjes së dëmës së tij, gjatë një turneu në Paris, më 3 korrik të vitit 1778, Mozart kthehet në oborrin e Salzburgut pranë arqipeshkëvit Hieronymus Coloreto, ku babai i tij kishte arritur të siguronte jo më shumë se pozicionin e një organisti të thjeshtë. Në 1781-shin, në moshën 25 vjeçare, Mozarti arriti të shkputej nga arqipeshkvi i Salzburgut dhe u kthye në një muzikant të lirë, që nuk vare nga kisha apo fisnikëria, dhe u vendos përfundimisht në Vienë. Në vitin 1782, kundër dëshirës së të atit, Mozart martohet me Konstanca Weber, me të cilën pati dy djem. Për shkak të shpenzimeve të shumta në mënyrën e jetesës, Mozart u përball me probleme të mëdha financiare. I ndodhur në gjendje shumë të vështirë ekonomike, filloi të merrte hua. Jetesën e fitonte duke dhënë mësime në piano. I ngarkuar nga perandori Josef i dytë, shkroi operën Rrëmbimi nga Sarai. Është opera komike e Martesa e Figaros, u krijuar me mbështetjen e perandorit Josef. Publiku megjithatë nuk e kuptonte muzikën komplekse dhe përmbajtjen e tij kritike ndaj shoqërisë. Kjo bëri që situata ekonomike e Mozartit të keqësohej. Në vitin 1787 u emërua si kompozitori i oborrit, por rroga ishte e vogël. Në 1791-shin u shfaq për herë të parë opera Fylli Magjik, një nga sukseset e fundit të Mozartit. Ndikimi. Ai është ndër më të popularizuarit e kompozitorëve klasik, dhe ndikimi i tij më vonshëm mbi muzikën perëndimore është i thellë. Në jetën e tij të shkurtër, Amadeus Mozart do të realizonte më shumë se 600 vepra. Në katalogun e tij figurojnë 626 kompozime, midis të cilave 24 vepra teatrore, 51 simfoni, 19 mesha. Partiturat e tij kërkuan 33 vëllime që të mund të botoheshin. Ndër operat më të njohura veçohen Rrëmbimi nga Sarai, Tasma e Figaros, Don Juani, kështu bëjnë të gjitha, Flauti Magjik, si dhe sonata të ndryshme për violin, piano, kuintete, pastaj simfoni të ndryshme, sonata si dhe muzikë shtare. Veprat e Mozartit janë sot pjesë e literaturës muzikale botërore. Requiemi i përjetshëm. Mozart kompozoi një pjesë të Requiemit në Vienë në fund të vitit 1791.
por ajo ishte e papërfunduar me vdekjen e tij më 5 dhjetor të të njëjtit vit. Një version i përfunduar i datës 1792 nga Franz Xaver Zuzimar, ju dorëzua kontit Franz von Walsegg, i cili e porositi pjesën për një shërbim rekuemi për të përkujtuar për vjetorin e vdekjes së gruas së tij më 14 shkurt. Rekuemi Mozart i ofron historisë së muzikës një nga misteret e saj më të ngatruara, fjetë e përdredhura të së cilës janë deri më sot një objekt i hetimit të mëtejshëm. Historia fillon si një trilim. Një lajmëtar mbërri në pragun e apartamentit të Mozartit dhe i kërkon një mesh rekuem. Mozart pranoi, u ra dakord për një tarif dhe një kush që ai të mos përpiqet mësonte identitetin e komisionerit që e porositi rekuemin. Edhe pse i sëmur, Mozart filloi punën, po ashtu siç bëri, ai u bë progresivisht më fatalist. Madje duke besuar se po i jepi helmi ngadalt, ai i tha një miku të tij: "Unë jam duke shkruar muzikën time mortore. Nuk dua ta lë papërfunduar." Në nëntor 1791, me ditët e tij të numëruara dhe të shqetësuara për tej besimit, ai punonte për rekuemin nga shtrati i tij vdekjes me nxënësin e tij Franz Xaver Zuzmaier të pranishëm, por nuk arriti ta përfundonte dot. Rekuemi vlerësohet nga kritika si një vepër madhështore, e fuqishme në frikën e vizioneve të tij të gjykimit të fundit, sublime në butësinë e evokimit të shpëtimit dhe prehjes së përjetshme. Ndaj për rekuemin e Mozartit, thuhet se është një gjë e ndritshme dhe mrekullueshme, më shumë se sa thjesht e bukur. Fundi. Mozart lindi më 27 janar të vitit 1756 në Salzburg dhe vdiq më 5 dhjetor të 1791-shit në Vjenë. Ishte 35 vjeç dhe para fundit të vitit 1791 ishte mbyllur në shtëpinë e tij nga një sëmundje që kishte marrë në Prag gjatë vënies në skenë të një prej operave të ditë fundit, Falja e Titos. Ceremonia mortore u mbajti në orën 15 të 6 dhjetorit. Arkivoli u çua përpara kapelës së kryqit të Dumos së Shën Stefanit. Funerali ishte modest, ndërsa trupi u fut në një varr të përbashkët të varrezës së Shën Markut, ku foma e tij nuk është zhjetur asnjëherë. Wolfgang Amadeus Mozart përfundoi simfoninë e tij numër 40 në G minor, por nuk arriti ta dëgjojë të interpretuar. Sipas disa biografëve që janë marrë me jetën e tij, Mozart i shkroi simfonit 39, 40 dhe 41 për t'u interpretuar pas vdekjes, ose si apel për përjetësi.